krason dhe Nuk dalon se më par Kur të kërkon dhe Të qëndroje edhe pa Shikues e respektuar për shëndetje, sot në studion tonë është kënaqësi që të kemi këngëtaren tonë të njohur Tibrani Pesa Kaziu. Pesa Kaziu është e njohur tani për publikun Tibran dhe më qërë. Ajo edhe pse e re në moshë, ka sillur shumë suksese dhe për një kohë shumë të shkurtër nuk po shumë e njohur në mbarturje shqiptare dhe më qërë. Besa, këto ditë ishte pjesëmarrëse edhe në netët e këngës shqiptare. Besa, mirëse erdhe në studio tonë. Mirëse u gjeta, shumë faleminderit për ftesën, e vlerësoj shumë. E ju përshëndes të gjithë ata që po na ndjekin tani. Edhe jam i gatshëm për çdo pyetje që vini për mua. Faleminderit, është kënaqësia jonë që të kemi në studio, pasi edhe ne si Tibran dihemi krenar me gjërat të reja që na sjelli gjithmonë suksese dhe Tibra përdore dhe përmendet në shumë evente të ndryshme. Pesa, fillimisht lutem na tregoni pasi ti je veçantë në këngën që interpreton, se jo vetëm që interpreton, por ti edhe je producente muzikës e teksteve dhe është një diçka unike në vendin tonë. Pasi të gjithë i marrin këngët apo i interpreton, ndërsa ke ju është veçantë dhe ke një zë që me të vërtetë është karakteristike dhe të tërheq me nota që na e sjell me këngën, me melodinë, me ëmbëlsirën që e sjell. Kudo, jemi krenar që këto ditë patëm edhe në netë të klipi shqiptarë për qi, kështu që tërë Tibra i kishin sytë ka këti. Nga të rego mbi fillimin sa nga fillin e muzikës tuaj, në kur ke filluar që të mirësh për muzikë? Këllë mirë që do të thëmë shumë për njëri për fjallët, të vërësoj jashtë mase dhe për mbështetin që të gjithë më kanë dhënë në këtë periud edhe në gjithë periud që më kanë gjithë në do një videoklip. Fillimi në muzikë ka qenë fillimisht nga mosha 11 vjeçare dhe veçare. Aty është kur fillova të mësoj instrumentin e gitarës, si instrument bazë në kantimi. Isha në një kurs edhe nga dalë fillova që e shikova që mua më pëlqen shumë të krijoj. Domethënë nuk ishte vetëm që ta merja një këngë dhe ta bëja cover, si thonë në internet, por që mua më pëlqente ta vazhdoj ta krijoj atë dhe prej atëherë më shkruaja kështu këngë bazike domethënë, të thjeshta, por që e shikova se aty e kisha drejtimin tim në pjesën e muzikës. Nëse zgaboj ti jetë studente të aluar në Tiranë, por posë studimeve mirësh edhe me muzikë. Ke gjetur përkrahje në Tiranë pasi në Tiranë ka perspektiva më të madhe se sa tek ne. Po, në fakt, kur kam qenë në Tiranë para 2 vite që kam bërë këtë licencimin për producente, gjeta shumë përkrahje. Tani po studioj për shkencë akumulative momentalisht, edhe pse akoma po e mbaj edhe muzikën në një kohësisht edhe fakultetin. Fillimet e mia në Tiranë kanë qenë shumë, vërtet më kanë bërë një ndryshim shumë të madh në udhëtimin tim në drejt muzikës, sepse aty njoftova Bojken Lapën edhe moderatorën Adriola Shehu, të cilët e spikatën këtë talentin tim duke më nxjerrë më shumë në publik edhe duke më vlerësuar shumë. Edhe kështu nisi, më thanë, ky rrugë tim edhe më kanë vlerësuar jashtë mase. Kam punuar me shumë profesorë që e njohin mirë muzikën edhe më kanë krijuar të jem sot kjo që jam profesionalisht në muzikë. Edhe për ato është një sukses që të gjenë një talent kështu të përsosur, pasi për të dy palët është interesi reciprok. Të vërtet është kënaqësi që të njohë ishe artist e njohur, por kënaqësia edhe atyre që të gjenë një talent si ti, si që jetë. Në fakt, unë vlerësoj shumë Venera Rumani, e cila më ka ushtruar më shumë në vokal, edhe më ka këshilluar shumë për këtë industrinë e muzikës, le të themi, se është pak e ndërlikuar. Tani dëgjoj më shumë muzika komerciale edhe kam pas shumë njerëz që më kanë demotivuar me të muzika jo nuk do të dëgjohet, kështu ashtu, por që tani gjëra flasin vetë. E kupton edhe ndryshojnë gjëra, nuk duhet ta lejosh askën të demotivoj. Thjesht duhet ta ndjekësh ëndrrën tënde. Edhe unë këtë e bëj për qejf, nuk e bëj që të dëgjohem ose të bëhem komerciale, në për kudo që të dëgjohet kënga ime shumë thjesht, kam që... Në të bje nga shpirti. Po, dua dikush ta ndjen në atë mbështetjen time, si kur unë jam, dhe më tha muzika ime të jetë të lehtësi në shpirt të dikujt, le të themi, ashtu, e shikoj këta.
Deri të anine se zgaboj kemi di këngë në album, apo jo. Kemi këngë mjaft të përqyre nga të gjithë dhe i kam tjekur me të vërtet janë që të apushtojnë në shpirtin dhe pse jo të ngjallin edhe një ndëgjim të këndshëm që disa kjerë ka përcëllish atë këngë. Klipin tuaj të fundit e ke realizuar në qytetin e Vendlingjes në Tipër. Çfarë të inspiroi? Në fakt, nga përrit ka qenë dhe puna e karantinës pak, por që qëllimi im të videoklipet e mija, fillimisht ka qenë që të tregoj më shumë vendin tonë, do të thonë shqiptarëve të Maqedonisë, edhe këto vende më shumë t'i promovoj, kjo ka qenë qëllimi. Edhe fillova me Dibrën, ka bërë një klip pak më profesional se do shtë atje, se klipi i parë që bërë për 20-30 minuta, ishte një klip i shpejt, për shkak të kufizimit të kohës, normalisht e përrit dhe karantinës. Edhe zgjedhja atje Dibra, për shkak se Dibra ka natyrë shumë të bukur, njerëz që me kohë kanë qenë të artit edhe në Tiranë ku shkoj i përmendin akoma Dibranë, do të thonë për këtë gjë, kanë vlera. Po, kanë vlera. Edhe unë dëshiroja që pse e ta promovoj, sepse këngën po e punoj me profesorin tim Edi Balili, edhe dëshiroja që këtë ishte një promovim për Dibrën atë një kohë edhe kënga që këtë bëhet kultime, që njerëzit që janë jashtë, ta kujtojnë pak vëmendjen e tyre edhe disa copës të bukura të qytetit tonë. Po, ndërsa klipin e parë e ke realizuar në qytetin e Ohrit, që me të vërtet është edhe një qytet turistik, ka vlerat e veta. Po, edhe Ohri është shumë i veçantë si qytet, shumë antik, le të themi. Prandaj vendosa edhe Ohri të jetë pjesë e listës time, por kjo listë do vazhdoj, nuk është që Ohri edhe Dibra ishin të fundi. Do të vazhdoj këtë qëllimi im që të promovoj këto vende, sepse vërtet kemi nevojë të jemi pak në atë dritën, spotlight që e thonë në anglisht. Të dhurova zemrën, më thuaj të vërtetën, a më desha mua, po doje di këtë tjetër. Ishim ne të dy, tani jemi një, sa shpet kalon koha dhe mos ishte fantazi. Mos ishte fantazi. Kam ca kujtime unë që më shfaqen natën gjumë, kthehem prap pas, por ty nuk të gjej këtu. Kam ca kujtime unë që më shfaqen natën gjumë, kthehem prap pas, por ty nuk të gjej këtu. Thank you.
corazon dhe nuk dalon se më par kur të kërkon dhe të qëndroje edhe par. Ooh.
në të ardhme në afër, këndo një plan për klipin ashëm, se ku do të realizuish, apo akoma një të lirë? Nuk kam vendosur se në cilin vend, por që, si që thash pak më parë, qëllimi do vazhdoj, projekte do ketë më shumë, por për shkak edhe pak të kufizimit fakulteti kanë qenë vërtet shumë e ngarkuar, edhe e kam lënë që kur të jem pushim, të gjenjë në një datë më të saktë një muaj më të përshtatshëm për mua që të fokusohem me gjitha të përkushtojmë të klipi, të muzika, sepse normalisht do të përkushtim. Besa, shpeshet kam vëritur se hobi juaj është edhe për kitarën nëse s'apoj. Nga të gjithë instrumentet, kitarat të tërheq më shumë, apo jo? Më ka të një kur që në fillim, tela, të gjimi, është një instrument me shumë një shumë. Si ndi ideja të mirësh me kitarë? Apo këtë djekur në një kurs pasi profesionalisht i bjën të një kitarës? Po, kam djekur një kurs dhe më thamë të në tibër. Dhe nuk e di, dashuria për kitarën ka njësë të qërë bokër, nuk kam një arsye sepse, më ka përqërë shumë si një instrument. Nuk është që prindu të një ka muzikant, por që mua më kanë të rejtë ju vetëm kitarë, por në instrumente tjera. I bje dhe pianos, jo profesionalisht, por që e njo, edhe me programin që punojmë, më thane producetet punojmë me një program që i bëjmë të gjitha këngët aty, edhe aty ka çdo lloj instrumenti që ekziston. Edhe prandaj mua më pëlqen shumë ajo botë e krijimit, i bashkoj gjërat, instrumentet e ndryshme. Kështu që nuk është vetëm një instrument, e kam për zemër shumë kitarën, por që ka edhe shumë instrumente të tjera që më adhurojnë. Besa, ti si artiste, se cili artist ka idolin e vetë në muzikë? Cilë nëse shumë nga këngëtarët apo këngëtarët të përqenë? Unë një kam qëpë shumë një Xhimin Paperushën, nga të i kam përmendur në qdo intervjistë të time. Ajo është bretresha e muzikës shqiptare, ashtu e quen të thashtu. Kam shkuar personalisht të atakoj në Kosovë, eksperienca me të ka qenë e papara këshilla që i kam marrë nga jo. Mënyra se si e shikon të muzikë, mënyra se si më thoshti që duhet ta mësosh edhe piano, se është baza e muzikës, një dashuri të madhe për muzikën, për një dashuri të veçantë, jo kështu komerciale, le të themi, ajo kishte shumë shpirtërore. Edhe ndihem shumë e privilegjuar që kam shkuar të kërkoj që kam pasur atë mundësi. E kam një pjesë të nënshkruar, si edhe ashtu një fotografi të saj që ma kam nënshkruar. Edhe për mua ajo ka qenë diçka shumë e veçantë që më ka bërë shumë të ndihem mirë. Kështu që ato e shokë si për ajo i takon muzikës të gjithë shqiptarë. Nërsa nëse vite kjo muzika pak komerciale, pak edhe shpirtërore, do thëjë Alban Skënderaj që është shumë veçantë në stilin e ti, si gjithmonë. Për të arritur në sukses, pa të shimë duhet edhe për krahja, si nga familja, shëqëria, repë dhe më radhë. Ke pasur pa tjetër për krahja të familjes dhe shëqërisë? Kam pasur mbështetje shumë. Familja asë nuk diskutohet, më kam mbështetur shumë, por edhe më kanë habitur se më kanë mbështetur edhe njerëz që asë nuk i njihja, dhe me thamë vetëm merja një mesaj në Instagram, që merja komplimentet e ndryshme dhe që vazhdo me këta muzika, në është që më mirë, nga kanë ndëmua shumë, e ndi shumë, më qetëson shpirtin, edhe këta fjarë shumë më kanë motivuar. Është edhe inspirim për t'i përmë të tjerë? Po, është inspirim, veçanërisht edhe shoqërinë që kam në Tetov, se unë gjimnazin e kam përmë në Tetov edhe jam lidhur shumë, i kam si familje më tashme, nuk më quaj si shoqëri, më kam mbështetur shumë, edhe Dibranë gjithashtu, kë kam njohur këtu edhe njërës që nuk kam njohur, ndoshta prej këtu në Dibër më kanë njohur edhe më kam mbështetur, se mbështetja për mua është një ndihmë shumë e rëndë, dhe më tha një share që themi dhe tani, është një support, një mbështetje shumë e madhe për mua. Pa tjetër, ajo të motivon që të hipish në lartë më lartë. Besa për të marru me muzikën nuk është edhe lehtë, nga që i dim vështirësi, por ti je edhe producente, që është veçanta e artistëve. Janë të rallë artiste që në të jenë producente, muzikantë, dhe është e rallë një vajzë e talente që ti izbulojnë të gjithë këto talente. Qëka të motivon? Shumë faleminderit për këtë. Për të motivuar është pak e vështirë për të definuar këtë, realisht. Sepse më motivon çdo gjë rreth meje. Nuk është që kam një person ose vetëm një diçka që më frymëzon mua për të shkruar muzikë ose për ta vazhduar këtë, por është thjesht ajo dashuria që kam. Unë nuk është që e njoh muzikën shumë mirë profesionalisht me nota, do të thonë gjithçka e bëj me dëgjim, me vesh, që themi ne. Por ka qenë gjithmonë dashuria dhe pasioni i madh që kam pasur që gjatë gjithë këta vite unë prej moshës 11-12 vjeç kam shkruar, kam vazhduar të shkruaj.
Edhe kjo nuk është një punë e bërë një vit ose dy vite dhe tani do ribesa. Kjo është një punë që është bërë një shumë vite, që unë kam dhënë shumë përkushtim. Edhe të vi deri këtu, që për mua është vërtet shumë e rëndësishme të jem këtu, në këtë pozitë që ndodhem tani, edhe të gjitha ata që më kanë vlerësuar në Tiranë, që dikur i shikoja shumë larg, por tani i kam shumë afër. Edhe i kam shoqëri edhe ato, edhe flas shpesh me ta, komunikoj me japim këshilla. Edhe për mua kjo është diçka shumë e veçantë. Do vjen sikur më zhvlerësuar ajo puna e lodhshme që e kam bërë. Besa këtu ditë ishte edhe një festival këngë të klipe të këngëve shqiptare, ku ishte pjesëmarrës e Nurqi, dhe ishte një kënaqësi se ne nga Dibra kemi një këngëtare që na përfaqëson qytetin tonë dhe atë një këngëtare e cila u vlerësua shumë. Na tregoni rreth këtij eventi dhe çfarë çmimi morën këtë event. Ky event ka qenë shumë interesant më pak sepse nuk e prisja. Do të thonë mora mesazh para 3 ditëve që të bëhet festivali, se unë nuk e kisha ndjekur që isha në mënuar aty. Edhe merr shumë si surprizë ajo, e thash vërtet që jam e nominuar aty, se është pak e vështirë të djesh. Kuptohet, po. Nuk e konkurenca është e madhe, konkurenca është e madhe. Edhe unë nuk e prisja, por që Ariola, moderatorja, Ariola Sheku, ajo më njoftoi kështu, edhe unë shkoj te webfaqja kur e shoh edhe klipi im ishte aty në nominuar. Edhe më bësh shumë qepi realisht, ishte diçka shumë, edhe me njerë për 3 ditë jam pregatitur, ka që kam qenë shumë stres ato ditë, sepse dëshiraja të jam sa më mira, që e normal, pak edhe emocion dhe ti menaxher. Ku shkova atje, takova shumë këngëtarë të ndryshëm që njihen shumë në tek në shqiptarët, edhe pastaj duke qëndruar vetëm dëgjova emrin tim se mora në çmim, edhe çmimi ishte Best Promotion. Ky çmim është hapur në vitin 2021 për herë të parë, edhe është dhënë artisti që ka promovuar vendin në vetë. Më thanë vendit të më shumë që ka promovuar. Edhe që të bëjë edhe me atë, promovimin e ty ishte. Edhe unë ndjeva shumë e vlerësuar që mora atë çmim, nuk e prisja realisht, edhe nuk e di, kur dola aty në skenë, më thanë isha shumë emocionuar edhe shumë e habgjitur për atë, por që e vlerësoj jashtë mase për të gjithë ata që e mbështetën që unë ta marra atë kupë. Po, kjo është suksesi jo vetëm të ndi personal, po edhe njësi Dibër në gjenë kënaj, si pasi ti ne promovon Dibër të të bukur dhe Dibra një kita njëri, gjëre dhe më gjërë. Pisa me siguri si shdo e re, edhe ti ke ëndra tuaj edhe të ardhme. Me ndonë në që së shpeti të kemi ndo një album të rri, projekte tuaj edhe të ardhme, do një bashkëpunime, do një këngë të ardhme. Qëfar planet edhe të kemi? Do ketë projekte të rria, këto më apremtoj. Por që kohën nuk e di se punë, për shkak se e kam pak gjërat më vinë spontanisht. Edhe mendoj që kur janë gjërat pa plan, dalin shumë. Nuk e realizohet. Kështu që unë e di se do dalin këngë të rira, por nuk e di kur. Do ketë uroj që të kem një projekt, ndoshta me një këngëtar që unë e kam qef shumë, po punoj drejt asaj. Por nga pak do realizohen të gjitha. E di që do ketë promovim të qyteteve tjera akoma. Kështu që vetëm po pres momentin. Besar, nisë në angjili tjetër, vetëm se të krenohi jemi me ti si një këngëtare Dibrane dhe të urojmë shumë sukses në vazhdimësi edhe në shkollë, por gjithsesi edhe muzikën, pasi muzika fle në shpirtin tuaj dhe talentin që e ke është e rrah një talent e tjilë. Shumë përndër, të është kënaqësi të jem këtu. Faleminderit që të ndave kohë, Besar. Rotullojnë për dala që ku jeti, se unë ndje energi. Ajo ka shumë dashuri, jo për ti, jo për ti. Se ajo ka dashumë, lëndoj shumë si unë. Ajo ka dashumë, lëndoj shumë si unë. Dumen pas ty ofër, edhe kur je larkë shumë. E kur natën s'flej gjumë, unë zërin të ndëgjoj. Dumen pas ty ofër, më shumë se çdo kujtim që lam. Ne të ty e tani zërin të ndëgjoj. Zërin të ndëgjoj, zërin të ndëgjoj. Unë zërin të ndëgjoj.
më falë kur ga boj. Gjenja nuk janë më një loj, se këtë hem pas atë e kërkoj. Në të kalumen unë qëndroj, sa jo ka da shumë, lëndoj shumë si unë. Ajo ka dar shumë, lëndoj shumë si unë. Du me të pas ty ofër, edhe kur je lak shumë. E kur natën s'flej gjumë, unë zërin të ndëgjoj. Unë du me të pas ty ofër, më shumë se qdo kujtin që lam. Ne të dy jetan i zërin të ndëgjoj, zërin të ndëgjoj. Du me të pas ty ofër, edhe kur je larkë shumë. E kur natën s'flej gjumë, zërin të ndëgjoj. Zërin, zërin, zërin të ndëgjoj. Zërin, zërin, zërin të ndëgjoj. Zërin, zërin, zërin të ndëgjoj. Zërin, but still you want me.
stress, lines and cigarettes, politics and deficits, late bills and overages, screaming day and hollering. Still you want me. And oh, I always let you down. You are shattered on the ground, still I find you there. Blooded mess, always looking effortless, and still you, oh, still you want me. And oh, I always let you down. You are shattered on the ground, still I find you there. To